kam ardhur në fakt. E, se na kapi paniku për pak. Kam ardhur, mos më hiqni vetëm këtë, mos më hiqni, është fleta e votimit. Po. Fleta e votimit, nëse mundet që ti bëj një thirrje të fundit, me që jam këtu në daljen time të fundit edhe ti nëse ma lejon edhe si privilegj që unë ta bëj një thirrje për votuesit. Kjo është fleta e votimit, ju lutem, ka shumë qytetarë që nuk janë të qartë, pra shërbem për të sqaruar qytetarët. Kjo është fleta e votimit, në fletën e verdhë votoni për kryetarin e bashkisë. Unë jam numri 5, jam Belind Këlliçi dhe do të merrni dy fleta ditë, ndërkohë që në fletën e bardhë që do të merrni për Këshillin Bashkiak, votoni për koalicionin Bashkëfitojmë që është ulart, është numri 1. Kaq e thjesht, ishte vetëm për t'ia sqaruar qytetarëve që do të marrin dy fletë ditën e votimit dhe do të duhet votojnë në dy kuti të ndara. Pra kjo është kaq e thjeshtë.